Rritja e pagave të administratës, deputetëve, ministrave dhe shërbimeve, drejtësisë nën punësve të institucioneve të tjera të pavarura është një vendim i brendshëm politik dhe klientelist me qark të mbyllur i pambështetur nga institucionet financiare ndërkombëtare. Sipas një informacioni nga Ministria e Financave, me vendimin për rritjen e pagave buxhetore, Qeveria, Banka e Shtetit dhe Komisioni Parlamentar i Ekonomi Financave kanë anashkaluar me vedije në bashkëveprim konsulencën me FMN dhe Bankën Botërore edhe pasi Kryeministri Edi Rama e shpalli si premtim elektoral. Sipas marrëveshjes monetare, duke qenë se Shqipëria është shtet me borxh të huaj e të brendshëm mbi 70%, është e detyruar që për çdo ndërhyrje financiare jashtë shpenzimeve rutin, që kryen investime e shërbime, duhet të konsultohet paraprakisht me FMN. Një kërkesë për rritje pagash të administratës, Qeveria e ka bërë në qershor 2022. Por FMN e ka refuzuar mbasi kostoja totale vjetore prej 345 milion euro. Është në raport të shdrejt me të ardhurat në buxhetin e shtetit, por edhe për faktin që 117 milion euro në vit janë kostet të kredive. Në dy takimet e bëra mes Ministrisë së Financave dhe FMN-s në Washington e një takim në Tiranë, FMN i dha okejin qeverisë për rritje pagash gjatë vitit 2023-2024, por vetëm për rritjen me 40% të pensioneve të ulta e të mesme të pleqërisë të kategorive 9 deri 16.000 lek në muaj. Mirë po, Kryeministri Edi Rama në bashkëveprim me Ministren e Financave dhe Guvernatorin e Bankës veproi kundër rekomandimit të FMN-s duke rritur pagat e mesme të buxhetorëve në 900 euro dhe dyfishimin e pagave të qeveritarëve 40 herë më tepër se pensionet minimale. FMN kërkoi rritje graduale në masë indeksimi për administratën, për punonjësit buxhetorë, deputetët dhe funksionarët e lartë, mbasi me shtesën e re nga data 1 prill 2023 fondi i pagave shtohet 345 milion euro në vit, të cilat sipas FMN-s buxheti shqiptar nuk i ka në gjendje. Ndërsa me ligjin për pagën mesatare 900 euro për 132.000 punonjës, fondi total i pagave bëhet 1.18 miliard euro në vit, të cilat sipas ekspertëve të Ministrisë së Financave, të FMN-s dhe Bankës Botërore, buxheti i shtetit shqiptar nuk do t'i ketë ardhur shtesas deri në vitin 2027. Qeverisë i është vënë kjo pengesë, për paga e pensione nuk do përdor asnjë cent nga borxhet që do marrë për investime e shërbime publike, por edhe ultimatumi i bllokimit të borxheve dhe granteve nëse brenda vitit 2023 nuk e ul numrin e punonjësve të administratës në 80.000, nga 168.000 që është aktualisht, i shtuar artificialisht në vitet 2015-2022, ndërkohë që 85% e shërbimeve zyrtare kanë kaluar online. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.